ju tha që ky kuvend ka një rregullore dhe nëse i referohemi rregullores me kryetaren proces verbalin që na keni sjell, mungon fjala e 54 deputetëve të opozitës. Në mënyrë antikushtetuese, në kundërshtim flagrant me rregulloren, ju si drejtuese seancës, vetëm nga frika që kryeministri juaj përballej me opozitën për një skandal të përmasave ndërkombëtare, i hoqët seancën e shkuar të drejtën e fjalës 54 deputetëve të opozitës. Si pas rregullores së parlamentit, me qënë se ju përmeni shpesh rregulloren e parlamentit, në rase në salën e seancave plenare, thot rregulloria, shkaktohet kaos, drejtuesi seancës pezullon seancën plenare. Nëse kaosi vion, ndërpritet seanca dhe zhvendoset rendi ditës në seancën më të parë plenare. Akti vetëm që mund bëni ju sot nuk është miratimi i proces verbalit seancës shkuar, po anullimi ati procesit të turpshëm votimi, ku mbi 15 ligje u miratuan pa i njohur dhe pa i dhënë të drejtën kushtetuese dhe që a një rregulloria 54 deputetëve të opozitës. Ato ligje jo vetëm janë miratuar me një procedur antikushtetuese, për është detyra juaj që shkeljen e rregullores që e konsumuat me urdhër politik të Edi Ramës ta zhbëni në këtë seancë, sepse ndryshe keni vrar parlamentarizmin. Dhe kjo është përgjegjësia juaj, zonja kryetare, është përgjegjësia juaj se si e drejtoni seancën. Nuk ka nevojë të bëjeni mburoj për Edi Ramën, mos e fshini, sillni në seancë, t'japi llogari sa kohë paguhet si kryeministër i këtij vendi. Prandaj kërkesa ime është edhe procedurale dhe ka të bëjë edhe me proces verbalin, mos e kalon në votim proces verbalin, anullo procesin e votimit ligjeve të miratuara në shkelje rregullore seancën tjetër, të kemi mundësi të diskutojmë për atë ligje, keni miratuar ligje për taksat që kanë të bëjnë me drejtat e qytetarëve dhe nuk mund t'i hiqni drejtën e fjalës opozitës. Nuk mund bëhet kjo, zonja kryetare. Pra, edhe ju nuk keni asnjë vretje konkretisht për mbajtjen. Ju lutem, për përmbajtjen e proces verbalit të mbledhjes. Keni procedurale të funksionimit asaj dite, po jo për përmbajtjen në thelb të proces verbalit. Zoti Baçi, po.